74 milyon Cerman ve attı. Ekarızı var Mekroş'ta forsi çeken Caku ileri derden. Asa dot knaçe son tila limoni. Potiste gjall. E tashi tek të me gjatë luftës të Kosovë. Në 1990-1912 vjeçar la Kosovën dhe me familje kaloi për një kohë në Tiranë dhe Shqipëria ishte streja një shqiponje që me zor e lëshoi folin. Shini edhe një herë goditjen. Ishte knockdown, por bëri mirë që si numroi gjyqtari, nuk e la të këndellet. Bam edhe tjetra. Në dyshemi i kampioni 80 milion gjermanëve është kampioni Kosovës që ja humb komplet ekuilibrin. Do të pyes po besoj Dominik Bezel kush i ndali drita dhe çka ndodhi. Shini edhe njerë pozicionimin me këm. Bam. Ja tjetra. Boom. Ajtani është mbreti botës në boks për kategorinë gjysmë të rëndë. Krasniqi tregoi sonte vlerën e forcën, karakterin e disiplinën. Sonte Agjiu është sinonimi i suksesit të një djaloshi shqiptar. Puth flamurin për cilin është pritur shumë, është sakrifikuar shumë.